Mirë, mirë kthyer bashkë në këtë pjesë të dytë të emisionit, ku do të kemi dy të ftuar shumë të veçantë, sepse e tillë është edhe tema. Ne kemi zgjedhur që vëmendjen ta çojmë pikërisht tek të huajt që zgjedhin për të jetuar dhe për të investuar në Shqipëri, si ndjehen ata në terrenin ton, me mentalitetin ton, me të gjitha ndryshimet që mund të kenë ndeshur dhe si po shkon jeta e tyre. Kam kënaqësinë të mirpres më një herë në studio Oksana Genkina nga Ukraina. Oksana, përshëndetje. Mirë se vjen, kënaqësi që të kam në studio. Mirë, sa vite jeton në Shqipëri? U bë 10 vjet. 10 vite. Dhe si ndihesh tani? Gjysmë shqiptare. Ndihesh gjysmë shqiptare? Gjysmë po. Okej, a ka ndryshuar shumë mënyra se si ti e shikon Shqipërinë me si e shikoja 10 vite më përpara? Mund ta them që tani pa kafe, nuk e imagjinoj ditën time. Ndërkohë më përpara? Ishte krejt normale që ta nisja dhe ta përfundoj ditën pa kafe. Po. E ke marrë një gjithë mirë, po. Mirë nëse mund ta quajmë kështu nga Shqipëria. Faleminderit që e këtu e dashur, të ftoj të ulesh. Mirë, i ftuari tjetër është Sezer Arslan nga Turqia. Sezer, mirë se vjen. Mirë se gjetëm. Kënaqësi që të kam për një temë ndryshe nga ç'të kemi parë gjithmonë në ekran. Ke folur për profesionin tënd, për punën, për tendencat, për këshilla. Sot do të flasim për diçka krejt tjetër. Sot flasim për jetën edhe. Për jetën. Sa vite se zer që je në Shqipëri? Plotsova mbi 6 vite. Mbi 6 vite. 6 vite e kam plotsu. Si ndihesh? Ndihej tamam edhe si shqiptar, po e ambientova më shumë tani më këtu. Aha, ja ambientuar më shumë. Që a ishin fillimet e vështira? Në fillimet gjithmonë ka qenë vështirë, si gjithë punët ose si gjithë fillimet. Po ajo vështirësia do kohë që të kalosh. Edhe më duket se e kemi kapërcyer. Ne kemi kaluar ato gjërat, ne jemi shumë mirë. Faleminderit që je këtu, Sezer, të ftoj të ulesh. Ne ndërkash ndjekim më njëherë materialin që kemi përgatitur në këtë pjesë të emisionit për të folur pikërisht për të huajt në Shqipëri. E shohim tani. Mirë, jemi rikthyer bashkë në studio me Oksanën nga Ukraina që jeton për më shumë se 10 vite në Shqipëri dhe me Sezerin nga Turqia që u bë pothuajse 6 vite që ka vendosur të jetojë dhe të investohet këtu. Tani unë dua të di mendoj një lloj si publiku, si kanë qenë fillimet tuaja, si erdhi vendimi për të zhvendosur, për të lënë vendet tuaja edhe për të ardhur në Shqipëri. Oksana, nisim bashkë. Një herë faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Si erdhëm? Erdha kam marrë ofertën punën për real estate edhe vazhdoj kësa ditë, vazhdoj punojnë në të njëtën fush. Edhe rrugës kam gjetë edhe bashkëshorë të im, cilë është shqiptar. Edhe... Tani, kur më the që ke marrë ofertën për të punuar në real estate në profesionin që e praktikoje edhe në Ukrajina të kohë, si ka jo, qënë? Jo, nuk e kam praktikuar pjesë real estate-i, e kam baruar universitetet për marketing, por e morë ofertën për real estate me mosh, kjo flasën para 10 vite, ishte shumë e re, të ashtë të provoj si... Të erdi oferta nga Shqipëria? Po, po, nga Shqipëria. Edhe me shumë ishte si përkësues viti parë, mund të themin, për anglisht, në gjuhën anglisht i kam folë, se Shqipë kam suar rrugës pastaj. Edhe pastaj u dashurova me këto lloj... Për të marrë vendimin për ta lënë Ukrainën edhe për të ardhur këtu? Në moshën 20 vjet nuk ishte vështirë. Tani ishte guximtare, po, që tentove. Po. Tani patjetër që kam krijuar familjen këtu edhe është, po të më thotë tani njëri mua të ikim diku, është çik vështirë kur e ke krijuar dhe familjen. Me maturitetin si duket edhe me kalimin e viteve bëhen më të vështira pa këto vendimet që janë drastike dhe shumë të rëndësishme për jetën e njeriu. Në moshën 20 vjeçare ke guxuar edhe mendon se ke bërë mirë kur e kthen kokën pas? Po, i kam bërë shumë mirë. Jam shumë e lumtur që i kam bërë, i kam marrë këto vendim. Okej. Okay. Sezer, më tregu pak si ka qenë për ty. Un kam qenë më e vogël se jo, 18-19 vjeç më duket. Edhe në atë mosh, jo se vetëm unë, në gjithë mendoj në atë mosh duam që të dalim nga vendi që jemi. Në ëndër kemi gjithmonë. Do shte në vend tjetër për Amerikë, për Angli, për Gjermani. Unë e kam pas në fakt për Gjermani atë vendimin që ti ikë. Këdashur të largosh dhe të ikësh në Gjermani. Po. Në Garkoh po më vjen një shoku im, duke punuar unë, edhe kam mbi 4 vjet që s'kam takuar, vjen edhe takoj më këte, duke ullë pi kafe, ku punon të një që farë ban, jam në Shqipërinë, Tiranë, thotë. Në Garkoh unë nuk e di asgjë për Shqipërinë,
Arnaut, ok, kemi dëgjuar, po nuk e di asgjë. Edhe më tha që duhet të vish edhe ti. Tha që ok, do ndoja që të dilja. Duhet të vi edhe të provoj. Shoku yt ishte po nga Turqia gjithashtu. Nga Turqia, po kishte ardhur. Po që ka 4 vjet që punonte në Shqipëri. Edhe më soli këtu pastaj. Pasi më soli këtu, Erdhe me mendjen thjesht që ta shohësh pak terrenin edhe të provosh si të duket apo e vendose që po ikje dhe po zhvendosem në Shqipëri? Jo, erdha për të parë, për të provuar. Në fakt, të them drejtën, 7 muaj kam net këtu, kam punuar. Unë kam një familje një madhë, 10 veta jemi, bashkë me mamin babin, jemi 8 vlezër. 8 vlezër? 8 vlezër. Okej. Edhe, kur jenë familje të madhë, edhe kur vjen vetëm në 18-19 vjeqë, ishte shumë e qudishme, kur je vetëm në shpi. Edhe, shpia bosh, se kur ulesh për dark, kur ulesh për dark, në sofra je 10 veta, opa, ishte gafi me një. Jo, të duhet alam, iku për syri keq. Jo, ishte për syri keq. Tani, kur ndodhin këto incidentet vetëm në shtëpisja, dilje, se mendoj në Turqi, kishe gjithmonë një ndime dhe një dorë. Vjen mami, vjen motra, ose vjen vlezëri, tani, duhet të qoheshe. Kishte njeri që pastronte. Ne do t'alem ashtu, fillove t'ja dilje vetëm pastaj. Pastaj, ika, pas 7 muaj. Nuk e bëja dot më, nuk e duroja dot atë që ishe vetëm psikologi. Më ka ik, si më pyet edhe në filma, ka qenë vështirë filmat. Këta vështirësin e kam pas. Ika në Turqi, pas 4 muaj vendose prap të vi këtu. Dhe pas i ka martë, 6 vjetë, 5 vjetë, nuk kam dal më nga Shqipëria. As nuk e kam ikë në Turqi fare. Seriozisht. 5 vite vetëm kam jetë në Tiranë. Nga që u impenjove me punën shumë, apo po ambientoheshe po, jo, ambientova punën, edhe doja të bëja diçka sukseshëm, po për të bërë diçka sukseshëm do të rish mbi në kokë. Edhe kisha gjithmonë atë marakun që të leja një javë. Një javë nuk e leja dot punën. E thash, ma mirë të gjej, të bëj çdo gjë e saktë, e pas taj që shkojnë në Turqi, të rinë një muaj, dy muaj për qef. Ta një jam në atë fazë, edhe para 4 muaj herë par kam ikë në Turqi, pas 5 viteve. Pas 5 viteve. Si të duk tani, nga e tesa këtu, rikëtimi pas 5 vitesh në Turqi, po prapë në familjen të ndetë madhe dhe me shumë njerëz. Herë par kur ikë, tani pas 5 vite të familje, oke, duke qenë se jam martu për 5 vite krejt, shpik ishë ngell 4-5 vete. Që që dhe shpiz gjete? Po, edhe shpiz gjete kështë. Gjete i shumë. Por, ishte shumë e qëtishma. Pas 5 vite ikën në Turqi dhe e shof vendin tim si sikur është vendi huaj. Seriozisht. E shof njerës që ishen shumë të vegjel, janë rritë ato që një ofja. Ishte ndryshu krejt gjdo gja. Edhe nuk e ambientova do të me aty ku jam rritë unë. E tani që po shkoj maksimumi një javë me ziri. Sëpse jam mësuar edhe me këtu. Êshtë të vërtet dhe kjo ndodhe edhe me shqiptarët, që zgjedhin të alën Shqiprinë edhe të largohen, kur i me rutina, jetë, angazhimet, vinë e shjojnë për pak ditë nga mallit dhe gjithë shka ditër, për pastaj nuk e ndjejnë më thel-thel të vetin. Mësuar është aty ku janë. Êshtë rutina janë punërat, janë të gjitha. Si ke patur, sa shpesh ke shkuar, Roxana, në Ukrainë, pasi ke vendosur të jetosh këtu? Do njëherë, të shkosha njëherë, gjdo një vit, pastaj gjdo 2 vjet, pastaj ka shku 3 vjet që nuk e kam shku. Edhe herë fundi që ishte në verën e kaluar, edhe të mdrejtën edhe unë ndjeva me shumë që ka marrë si për vizit, jo të qytetin tim. Si një turiste. Po, pavarësisht që unë jam lindur aty, jam rritur aty, por... Po shikoshe me bashorti, ku mund të shkojmë, dhe më thonë, sepse ka ndryshuar, ndryshonë, gjdo gje shumë shpejt, edhe me shumë me ka tha mua bashorti që unë jam me shumë Ukrajinë se ti e. Se sa ti e, po. Ti e bërë shumë shqiptare tani. Ska faj, se edhe shoqëria, kur jenë një fazë që nuk fletë, nuk ke kontakt, ashtë sa duhet, edhe kur ikëm prapje vetëm. E vërtet, shumë vërtet. Ke besoj gjithë që janë në gurbet, ndodhët. I themë në gurbet, nuk e di si... Okej, po, në regullë, mirë. Më të regoni pak cilat kanë qënë vështirësit më të mëdhaja me cilat jeni ndeshur këto. Për shumë, më gjuën fillimisht se e kishit punën. Nuk dinit fare. Fare. Fare, Oksanë. Fare, asë një fjallë. Edhe më duke se që gjithë po bërtasin me njëre tjetëri. Sëpse, kur nuk e kuptoshen asë një fjallë, edhe vetëm dëgjon që gjithë bërtasin, edhe më duke që gjithë po zijet me njëre tjetëri gjithë kohës.
Po, avash-avash, kur ka fillu të mësoj gjuhën, kuptohet që thjesht njerëzit janë emocional. Si arrite ta mësoj e gjuhën? U angazhova me ndonjë kurs, apo thjesht me njerëzit rrotull dhe? Thjesht me njerëzit, sepse kam punaj të tillë që kam folur, okay, blerësat janë të huaj, po shitësat janë gjithmonë ndërtuesat, gjithen shqiptarët. Edhe rrugës mësova, sepse duke dëgjuar, duke praktikuar, edhe e mësova. Edhe ishe, për sa kohë të zhdashur që ta ndjesh mirë vetën në Shqipë? Mund të them që mbas 6 muaj i kuptova, filloj të kuptoja unë Shqipën, edhe diku për 3-4 muaj filloj të kupton edhe mua shqiptarët kur kam folur unë. Tani flet shumë mirë, e flet vërtet shumë mirë. Faleminderit. Gjithashtu njëta gjë se zerdhe për ty. Do s'do mësosh. Mësosh. Mirë, unë që s'kam dalë fare 5 vita. Do s'do këtu jeton, e dëgjon, e mësot veshje edhe as unë vetë nuk e këptova si kam mësu. Se si ke arritur. Si kam arritur në këtë pikë. Njëri që takon me mua sot, ose pas një vite prapë më takon, sot se zërë, sa shumë e ke mësuar. Duke që do vit më sajnë. Oksanën, si duke si kur njerëzit nga qanë emocional, bërtistin me njëri tjetrin, tani e ke kuptuar që edhe si ishte, ndo njerë edhe. Edhe është. Në fakt, sana, edhe kjo që edhe shqiptarë që edhe gjënë turqit, ashtu mendojnë. Si kur bërtasin, pa, ajo tonaliteti zeri më shumë, pa. Edhe unë ashtu e kam ndjerë. E ke ndjerë të njëtë njëtë. Po, për tjetër, të njëtë njëtë që thotë Oksana, kur e shoh bërtasin një jetë tjetër, i them shokën, abi pse? Çka ka ndodhur? Se zje. Jo, jo, no problem, the. Mua pet. Mua pet. Mirë, ne nuk kemi ndryshime shumë të mëdha me Turqinë, mendoj. Jo, një herë me Turqinë fara, un po të shkosha në Gjermani ose në Itali, në një vend më Europë. Ishte më e vështirë për mua. Por se këtu në Shqipëri paktën e kemi lënë sa traditat, edhe i kemi traditat akoma, janë ngjashme. Çfarë ke gjetur të përngjashme dhe çfarë shumë ndryshe nga mentaliteti që ke padur në vendin tënd? Që është në vendin tënd? Janë duke pas edhe gjellrat, ti tham, si në fillim që po mësohesh, edhe gjellrat si ushimet ngjan shumë. Jo pak. Edhe si kulturë, si mentalitet, ngjan shumë. Me çdo pjesë. Kur them kulturë, është me çdo pjesë, me çdo mendim. Me çdo mendim. Dhe kjo gjë ka bërë adaptimin tënd më të lehtë. Patjetër, është më lehtë. Ndërsa për Oksanën e dishoj se mendoj që ka patur ndryshime të mëdha. Ndryshimi patjetër që e ka, por ka ca gjëra të cilat janë përbashkët, për shembull me pjesët e familjes, që është pika shumë kryesore për shqiptarët, gjithashtu edhe për ne. Pjesa që e shumë mikpritur për gjithë njerëzit kur vjen te shtëpia, domethënë. Pjesët e vështirë nuk është, por ka ca gjëra që nuk janë siç në Ukrainë, mund të them kështu. Sepse me bashortin tim, ne pavarësisht që është shqiptar, ne i kemi të njëjtën mendim për të jetuar, për të rritur fëmijë, domethënë nuk është si tipike shqiptare që mund të jetë. Dhe kjo gjë e ka bërë shumë të lehtë për ty. Po. Cilat janë disa nga gjërat që më pak pëlqeni në Shqipëri? Që nuk i doni, që ja keni pas të vështirë të. Unë kam vetëm në pjesa punës që njerëzit nuk janë korrekt me oraret, vetëm këto. Nuk janë korrekt. Jo. Jo të gjithë, patjetër. Por pjesa më e madhe, pjesa korrektime e orare të kaq problematik, se na prish punën ndonjëherë. Kaq. Se zërë? Se di. Se di valla. Korrektesën e ke vënëre me orare të si janë, se edhe në punën tënde kjo gjë shikohet. Edhe në punën ti me shikohet ajo gjë, po në çdo vend ka kjo gjë. Korrekt me pagesat. Jo në Ukrainë. Okej, unë shikoj si në Ukrainë, se në Ukrainë 5 minuta në vonë do vish në punë ose në takim. Okej, të vish në punë, 5 minuta më vonë, ty herë e parë do gjobitet, herë e dytë të heqin nga puna. Në Shqipëri, gjysora vonesë, hajtë më se vonova unë, se rrugës jam, nuk quajtë. Dhe kështë penalizojnë ndodhe dhe herë në dytë, ndodhe... Kjo gjë e kam pas edhe në Turqi. Okej, prandaj ty inxha njësoj. Nuk e kam pas në problem. Nuk e patur probleme. Oksan, më thej që me kafet e ke marrë dhe njën mirë tani, si që ndodhë me gjithë shqiptarët, po,
është mirë edhe biles në Ukrainë, nuk e ka në çdo pallat kafe. Edhe kur ishim ne në verën e kaluar, me zi kemi gjetur për të pi kafe mbas 2 orë gjiro në lagje. Gjiro për të gjetur një kafe. Po, po mirë të bënte përshtypje në fillim kur i shikoje qytetarët që ishen të ulur në kafe për orë të gjata, po, që takimet, që punet, që muhabetet po, bëjnë në kafe. Mendova ku punon gjithë këto njerëz kur janë gjithë kohës vetëm në kafe, se pastaj kuptova që edhe takimet gjithë bëhet vetëm në kafe, se edhe po i fton në zyrë i merr për të keq, thotë, "Jo, ai ka ndonjë kafe të hapur zyrës?" Të duket normale tani. Po, të duket normale. Sëse për ty ka qenë problem kjo gjë? Kjo gjë, në film e dom, me ndova, pëse kanë gjdo 5 minuta, gjdo 5 metr ka kafe, ka lokal. Edhe pasta e dom, e këptova që takimet bëhet në lokal ose në restoran. Shumë funksionon dhe vështirë. Më tregoni pak tani për takimet me partneret tuaj. Oksana, si ka qenë njëja me bashkëshortin të në shqiptar? Jemi kolegët bashk, ne punojmë në të njëjtën fusht, edhe na ka mbles me shumë, në ka lidh me shumë një klient shumë e vështirë, cili kemi trajtuar, se unë me shumë punoj me pjesën e brekdetit, edhe atëherë me ka rastisur që më ka filloj të vija klientet edhe për pjesën e Tiranës, bashorti atëherë kisha edhe tani mërët vetëm me Tiranën, edhe i kam kërkuar si kolegu punë, supporti, për të trajtuar si klient, po u zgjat shumë si transakcion, për 2-3 muaj, ishte shumë vështirë, pra ndaj kemi qenë në komunikimi 24 orë resht, edhe kemi fillu të njëtë njëri tjetëri, jo më mirë, hajde dhe musik. Sa vite keni që jeni bashk? Jemi shumë vite bashk. A patët probleme në ndryshimet mbase që kishit në konceptin për jetën, në mentalitete, për faktin që ishit nga vëndet të ndryshme? Jo, me bashortin tim nuk e kemi këto, prandaj ndoshte jemi edhe bashk, edhe se çdo gjë di që ditëm sqaroj me njëri tjetri, kemi të njëjtë vizion, siç në punë, siç në jetë, se ne jemi edhe partneret edhe në punë tani. Si është të jesh partner në punë edhe në jetë një kohë? Shumë mirë, mund të them për mua personalisht, është shumë mirë. Sepse kur e kuptojmë njëri tjetri në çdo lloj aspekti, kjo është gjë e mirë, e dim të zgjidhim problemet gjithmonë. Keni gjetur gjuhën në punën tim, shokët e mia për shembull, që janë perukier, ose edhe femrat që janë perukier, përgjithsi, siç the ti, aty punojnë, bashkojnë, martohen, 80% që janë ndarë. Nga që ndajnë të njëjtin profesion ambient punë. Nga që punojnë të njëjtin vend, 80% që janë ndarë në pa tjetër. Maksimumi 3-5 vjetës gjatë ajo martesa. Shë problem të duke të ndash të njëtin ambient? Po, shumë problem. Varet nga njërime, do jo. Nga njërzit. Varet nga njërës, sepse ka disa njërës që janë lodhë nga njëri tjetëre dhe do kohë për vete. Ne jemi ndryshën edhe kur shkojmë për pushimet bashk, punë bashk, jeni një rast i veçantë dhe jeni një rast për tu duar të rokitur edhe ja ku jeni sot, kështu që se zemë të rëga. Jam dakord, po, kur punon bashk, për mua është problemi që rrinë shumë orë, bua është si motra vla. Jo, kjo varet nga njëri, pra ndaj për të ku të ikështë shpi, ku di, duhet me mungosh pak, duhet të mungosh atë një rrinë. Këshu me ndoj unë, pas taj. Kjo është varet nga tipi njëri. Varet nga tipet, nga mënyra e menagjimi të kohës së bashku, janë shumë gjëra që ndikojnë. Më thuaj. Jo, ku ka menagjim këtu, që të rrishë 12 orë bashk, ku është menagjim? Sa në tira të janë problemet që mund duke në lindur, nga kalimi shumë kohë me njëri tjetër. Fare nuk e kemë. S'keni probleme. Mashallah, bërëm që më të marrë me së. A, i keni patur këtë punën e syrit edhe në Ukrajinë, njënit këtë për shumull që mos t'ju marrë me sysh edhe të një. E, ka këshu si shpejë. Apo e ke marrë këtu? Jo, e ka si mos marrë me sysh, po të jashtë kishën fjallë mashallah, që kjo është me shumë lidhe me Turqi. Me Turqin, fix. Po, po. Jeni një rast i veçantë edhe një rast për t'ju patur së bashku me bashortin tëndë në studio për të folur se si është të ndash edhe jetën, edhe punën, njëkohësisht edhe se si funksionon, kështu që do t'a lëmë edhe për një herë tjetër. Se zërë më trego pak si ka që njoja me partnerën të ndë. Me partnerën tim, edhe unë e kam një ofur në punë. Edhe ti hoqë pastaj nga puna, apo jo? Jo, nuk e hoqë. Më ka qenë klienti im. A, klienti. Klienti, një që ndryshë. E qenë klienti, duke qenë se vjen shpesh edhe mua më pëlqenë femrat bjonda. Më së boqenë edhe ajo ashtu ka qenë edhe
i pari më ka marrë vëmendjen, edhe kjo diskutim u zgjat, duke zgjatur, pastaj u bashkuam, edhe atë faza që unë kam qenë 5 vite në Shqipëri, e dërgova në Turqi vetëm, pa njo familin ti mazgja, se din të edhe turqisht, i thash, do ikësht ti se unë nuk vidat, do ikësht vetëm. Se i thash, të shofi njerë mami, se mami thot, ja bangji, prit, mami thash, njo fe njerë, si që shte këshifën live. Da jo vajti vetëm, pati. Vajti vetëm farë, ka net, jo një javë, po dy javë atje. Edhe pas e erdi ishte shumë e lumtur. E pyes mamin unë, mera sa martov shpesh. O s'prit. Pare që të ta marri në një tjetër. Mera martov shpesh. Edhe martuam, sot kemi 4 vita bashkë. Keni 4 vite bashkë? 4 vite. Si po shkon? Gjdo gja shumë mirë. Kemi bërë sa, kemi bërë një gjë më të mirë reisin që po nga dalë tani në televizion. Djalin e vogë. Djali, është 9 muaj. Pas që do që është shumë bukur, edhe pas djali është bërë akoma shumë bukur. Edhe më bukur akoma. A shkoni shpesh në Turqi së bashku? Në Turqi tani kemi filluar, si që të kam thënë, para 4 muaj era par kam qenë, por për kjo 4 muaj gjithdo muaj kam shku, nga 2 dit, 3 dit, 2 dit, 3 dit, edhe pak për për. Edhe dëshira e familjarve të tu për të voglinë. Se 6 vite së më kam parmendoj, isha shumë e voglë. Po ato, se zera kanë ardhur ndonjë? Njëherë më ka ardhur vllajim, para 3 vite, më ka ardhur edhe mamim, babim, po veç njëherë. Para 3 vite bëhet kjo. Po aqë, aqë. Jo shumë shpesh. Jo shumë shpesh. Jo shumë shpesh. Oksana, ju keni 2 fëmijë apo jo? Po, po. Ok, më trego pak më shumë për të rejtë. Kemi 2 mrekulli. Kemi një vajzën, 8 vjeqë, edhe një djalë 1 vjeqë. A, ke shkuar në Ukrajinë me ta? Po, pa tjetër. Herën në fundit, ja si që thash, ishem në gusht, kur djali ishte 6-7 muaj, keme bërë dhe pak zimin e djalit në Ukrajin, në ditën e pavarësia Ukrajinën, keme bërë në kishë në Ukrajin. Vlaj, do më tonë motra, më shumë deshe motrën, por tha mirë që dhe bëjmë, lërë të kjetë vlaj, e do njerë tjetëri, pa tjetër që e do i duket. Familjarët e tu kanë ardhur në njerë në Shqipëri? Kishtë ardhë motra, motra kishtë ardhë 3 herë kishtë ardhë. Vlaj, jo, kam një motër, një vlaj, jam e i vogla në shpi, se vlaj kam hirurke dhe i punon në 4 spitalet edhe nuk merë pushim farë. 4 spital? Po. Kështu që është pak e vështirë për të që të shkëputet edhe të viktum. Shumë mirë që mund të flasim në përmet internetit pak. Nga letësuar dhe i diku gjërat. E vërtet. Si a bëni me gjuhën me të cilën komunikoni në familje tuaja? Si mere një vesh me njëri tjetërin, do me thënë, flisni, zgjidhni të flisni në Shqip, zgjidhni, flasë edhe për fëmijët, a do një timsonit vejgjelve tuaj edhe... Vëllaj, unë flasë turqisht, vazhdoj... Sepse më thëj që partnera jote e fliste turqishtën dhe kje bërë më të le. Me njëri tjetërin si komunikone? Turqisht. Turqisht. Turqisht me më anusja, por së unë me qënë me turqisht, prapë, mami vetë, Shqip. Ti ke zgjedhur të flasësh turqisht edhe me djalin, ndërsa mamaja flet në shqip gjithë kohës. Me gjuhën e vetë, pa. Se duhet që të mësoj edhe... Kjo është gjë e mirë, se duhet të mësoj në dy gjuhë. I bënë më të letë edhe komunikime me familjarët e tjerë që janë ndi. Që do flasë me gjyshe, me gjyshe? Po. Flasë i shqip atë. Oksanë vlenë një taj gjë? Po, unë vajza i di edhe shqip, perfekt, i di ukrajnisht, rusisht. Sa vjeqë është vajza? 8 vjeqë. 8 vjeqë e madhja? Po. Dhe sa gjuhë din? Ukrajnisht, rusisht, shqip e di shumë mirë, po mësën dhe në shkollë anglisht dhe gjermanisht. Vetëm unë gjermanisht nuk e di, anglisht e di me pjesën e gjermanishtës, po them të lutem e zyshe, se vetëm me këto pjesë nuk të ndimoj dotë. Nuk e ndimoj dotë. Por shqip flet ajo me mirë se unë edhe gjithmon me korrigjon e anagramatike, se kërë flasë me gabimet, se me gabimet flasë unë e di me anagramatike, bashorët e gjithmon me qesh, se po them me korrigjot lutem, a i vetëm qesh të thotë se me pëlqenë. Të përqenë kërë fletë. Po, mënyre që e them e gabim. Shumë e pastor, gjithës e si mënyre se si e fletë Shqipën, po ka edhe një loj tingëllimi ndryshe që e bëndë duket edhe më bukur akome. Sinqerisht, ju komplimentoj shumë që të dyve për faktin se sa shpejt jeni ambientuar edhe sa mirë e flisni sot. Gjuhën Shqipën dhe duket se jeni bërë pjesë edhe mentalitetit Shqipërisë. Keni gjetur vetën, si ndjeni momentalisht? Jemi shumë në regu. Po, shumë në regu. Jemi shumë oke. Da e mendonit për talën Shqipërinë edhe
për të larguar në vendet tuaja, por shumë do të thënë keni menduar ndonjëherë? Jo, nuk e kemi menduar. Jo, asnjë. Jo. Jo, jo. Zbet fjalë. Jemi këtu. Puna si po ecën për secilin prej jush? Shumë mirë. Tani po ecë si puna mirë? Shkojnë duket edhe gjëra të tjera shkojnë mirë. Patjetër. Kështu jemi këtu. Jam këtu. Edhe unë gjithashtu. Jemi shumë mirë. Perfekt. Faleminderit shumë. Ishte vërtet kënaqësi që u kisha në studio. Faleminderit edhe ty që më ftove. Ju mirpresim kurdër, sepse mendoj që kemi gjëra të bukura për të ndarë Oksana, për familje tënde, për mënyrën se si je përfshirë kaq shpejt me Shqipërinë, me punën, për kohën që ndan me bashortin tënd. Edhe në punë edhe kjo se zer hapi një temë të re, më duket, ë. Ishte një përplasje perceptimesh edhe bot kuptimesh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Naisi dhe uroj më të mirat edhe shumë puthi Oksana për të veshlet e tu, shumë puthi gjithashtu për djalin e vogël. Faleminderit.